Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrim, përshëndetje të dashur ndjekës, ja ku po vazhdojmë të takohemi ditën e sotme në kanalin Monitor TV, me mua Tiron Alilin për të ndarë lajmet, ngjarjet, pikpyetjet, thashë themet më të fundit që kanë të bëjnë për artistët shqiptar. Ju e dini shumë bukur që nesër Gjesti do të jetë në Pej, në vendlindjen e tij, për të performuar, për të kënduar, për të argëtuar. Organizatorët e këtij spektakli, organizatorët e kësaj feste, ditën e djeshme publikuan një fotografi në Instagramin e tyre, të cilën çuditërisht e hoqën menjëherë. Në posterin i cili është bërë për Gjestin, që do të jetë me datën 6 qershor në Pej, ku janë Leoja, ku është edhe këngëtarja tjetër, nëse nuk gabojmë, është Teuta dhe Gjesti, do me thënë, kishte edhe një fotografi lartë me një pikpyetje. Menjëherë fansat undozën duke pyetur se kush mund të jetë surpriza e kësaj nate. Fatkeqësisht, nga organizatorët, e njëjta gjë ndodhi dhe në Gjermani. Për shembull, mua më vinin screenshot mesazhe që njerëzit shkruanin me organizatorët dhe pyesnin a do të jetë Egli, dhe ato u çonin ato dy syt anash. Dhe e njëjta gjë ndodhi dhe natën ditën e djeshme. Një djalë i mrekullueshëm që Error më duket e ka Instagramin, më pati çuar mua një screenshot që ka folur me organizatorët e këtyre të Pejës. Dhe në këtë posterin që kanë nxjerrur këto, që e kanë lënë me pikpyetje që nesër mund të ketë një surprizë dhe që publiku supozojnë se mund të jetë Egli surpriza e nesërme në Pej, edhe pse unë me thonë të drejtën nuk e besoj, se po të ishte Egli nesër në Pej, organizatori me patjetër do ta kishte vënë në poster, sepse nuk ka shansa një artiste të shkon në një koncert, në një vend, në një organizim dhe të mos jetë në fokus të posterit siç janë protagonistët e tjerë apo artistët e tjerë të cilët janë të ftuar në këtë mbrëmje. Kur është bërë pyetja nga ky djali drejt organizatorëve, mos do të jetë Egli, organizatorët i kanë sjellur atë shenjë me dy sy sipër, që do të thënë nuk e dim. Ndoshta tani kjo bëhet edhe për fenomenin që të mbledhin sa më shumë njerëz, sepse edhe këtë sekretin kanë arritur organizatorët ta kuptojnë që nëse ne krijojmë një lloj pikpyetje në poster për surpriza apo për diçka tjetër, do të thënë do mblidhen më shumë njerëz dhe ne do fitojmë më shumë lekë. Kjo gjë nuk më pëlqen sepse është e luajtur me publikun. Dhe pikërisht kjo gjë e bëri që ato të heqin këtë posterin menjëherë nga Instagrami i tyre dhe u pa që është një farë lloj provokimi. Pa marrë parasysh kushdo që të jetë surpriza, edhe pse nuk e besoj se përveç këtyre 4 protagonistëve do të ketë një surprizë tjetër, nuk ma merr mendja. Do me thënë, surpriza e kësaj nate është Leoja dhe Gjesti, të cilët do të ngjiten në sken të dy. Leoja e njihni arsyen pse do të jetë surpriza, sepse Leoja ishte protagonisti që e nxori Gjestin nga Big Brother Kosova. Do me thënë, kjo do të jetë surpriza që ato të dy do të ndeshen mes njëri tjetrit, por Gjesti nuk është se humbi, Gjesti përkundrazi duhet ta falenderon Leon që e bëri atë veprimin, sepse Gjesti nga dalja e Big Brotherit Kosovës fitoi më shumë në Big Brother Shqipërinë. Do me thënë, Leoja nuk i bëri dëm, po përkundrazi e ndihmoi më shumë Gjestin. Nëse ka pas njëri më të drejtë që e ka dashur Gjestin vërtet në Big Brother Kosovën, pas ka qenë Leoja, sepse ja shpërbleu 2 herë më shumë Leoja këtë gjë Gjestit, nga që Gjesti fitoi super mundësi në Big Brother Shqipërinë, se po të mos kishte dalë Gjesti nga Big Brother Kosova, nuk do ta kishte këtë mundësi në Big Brother Albania. Dhe pikërisht besoj që kjo do të jetë surpriza, nuk ma merr mendja që Egli do të jetë në këtë koncertin, unë jap mendimin tim dhe kam të drejtën e botës jap mendimin tim, unë kam bërë analizën time të detajuar dhe sipas analizës time unë them që Egli është një artiste në vete dhe zakonisht kur një artist merr pjesë në një koncert është me patjetër që të jetë pjesë e posterit, flyerit që është e punuar për të informuar publikun për atë koncert. Nuk mundet një artiste me klikime, me famën, me kureshtjen që ka Egli nga publiku të merr pjesë në një koncert, edhe të mos postohet në rrjetet sociale që Egli do të jetë me këtë datën këtu, sepse nuk ka se si informohen fansat e saj. Fansat nuk mund të informohen duke nxjerrë një poster dhe duke bërë një pikpyetje. Kjo është strategji
për të mbledhur njerëz. Po, por nuk është Egli pjesë e këtij koncertit. Ky është mendimi im, do doja të marr mendimin tuaj.